Kanë marrë që shqetësoj Suzi, ti a s'e din kunatën tonë qysh është, a? Pa dhe aja qështu. Sha kena punu e sha kena se, po. Mas mromi, hajt më të ti. Po dhe, a s'e din ata që hisen e kena të dyja barabar me ta. Ai me shku po shkujnë, apo për shumë që s'po dujnë. Ti a ke po më që është këqyrin me sy, edhe më nën me gjujt do fjali. Po, bëni me nëzi që qërë më të mrena. Po për inati po shkujnë, hajt. Po për inati se për inati, po bashkë mas mrami të vllavi jem po shkoj. Ato s'ma kanë pru krejt babës vet atë hise atë pasuni. Po, dhe jute, po, kur të kthesh, edhe aty s'kanë faj. Kanë faj vllaznja tonë. Se ka nona e baba, ata, ta na kur deqen, mo. S'kanë guxu, sa kenë nona e baba, po nda është tani. Inshallah Zoti ja u pagun. A u lodhët teyze? Jo, jo, jo. Hajde, bia, hajde. Keni pi naj kafe, a naj sen? Po, i kena pi ketë. Po, ha, që ke të fol? Po, vallaj që është të be tezës. Për çikën e Fatimës, që shë kanë shu, 100 vena, për kun ven s'po ze. Shuja i tezës e për nina i kërse as nga tonë së po dalë pi lofët. Pjungu juve shka s'të fol. Për në asin atë janë gjiti teze. Po mos falni më la se kejt katuni për juve të fol shkas. Po i teze, du të me marrë. Marrë me dalë nga tonë me heca me shku të kroni. Jena s'pe marrë, me na përgoj, po qysh është të fëlla.